Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Kush do të jetë moderatori portokallist, na i thot vetë Elsano Rapi, teksa në rrjet është shpërndar kudo lajmi se moderatora Xhemi Shehu do të rikthehet në portokalli. Kjo e fundit nuk ka bërë asnjë reagim, por së fundmi ka qenë miku dhe kolegu i saj prej vitesh Elsano Rapi, ai i cili me sa duket konfirmoi rikthimin e saj në spektaklin e humorit. Gjatë ditës së sotme Elsano ishte i ftuar në Wake Up ku pyet se kush do të moderojë portokallin. Elsano konfirmoi emrin e tij dhe atë të Fioralba Ponarit si moderatore të portokallis, ndërsa shtoi se do të jetë edhe një e tretë, të cilën nuk preferoi ta përmend emrin. Megjithatë është mjaft e qartë se për kë bëhet fjalë, duke patur parasysh edhe lajmet e fundit që po qarkullojnë në lidhje me Xhemi Shehun. Mes të tjera, Elsano foli edhe në lidhje me angazhimin e tij të fundit në Dancing with the Stars, i cili do të fillojë së shpejti. Tani unë nuk e di se ka ndalë datat apo jo, nuk e di nëse duhet të them datën. Kemi filluar që në fillim të shtatorit do të ketë shumë personazhe të reja dhe nga aktor të vjetër është bërë një strukturë e re. Sigurisht struktura e re ka bërë disa ndryshime edhe në strukturë, domethënë në sallë dhe në skenë. Nuk ndryshon në thelb gjoja, por ka gjëra të reja. Dancing do të jetë premten dhe portokallia do të jetë dielën. Do moderohet nga unë dhe Fioralba Ponari, edhe një e tretë e cila nuk ka dalë akoma. Unë kam fatin e Blendit në treshe këtë sezon, është shprehur Elsano. Si që duket, personi i tretë i cili po përflitet është pikërisht moderatorja Xhemi Shehu.